Ushtarë serb hynë në territorin shqiptar. Provokimi i rëndë i përsëritur ka ndodhur në mbrëmjen e të hënës. Sipas komandës ushtarake kufitare në rrethin e Tropojës, 20 ushtarak serb janë futur 20 metra brenda territorit tonë. Ushtarakët serb të armatosur me armët e tyre personale dhe të veshur me rroba të bardha kanë hyrë në rajonin e piramidës C10 Stobert. Sipas rojeve tona kufitare, ushtarakët serb kanë qëndruar për rreth 5 minuta brenda në territorin shqiptar dhe më pas kanë rihyrë në tokën jugoslave. E çuditshme dhe mister mbetet shkaku i hyrjes së serbëve në Tropoj. Gjithashtu i çuditshëm mbetet dhe fakti që serbët kanë hyrë në tokën tonë pa asnjë lloj pengese apo problemi, në një kohë që sipas ministrisë tonë të mbrojtjes janë shtuar numri kufitarëve dhe forcuar masat mbrojtëse. Asnjë lloj përgjigje nga autoritetet ushtarake shqiptare nuk është bërë pas hyrjes së serbëve 20 metra thellë në tokën shqiptare. Serbët nuk kanë hequr dorë nga ndërhyrjet dhe provokimet edhe pas reklamimit plot pompozitet të forcave tona ushtarake në kufi. Gjithashtu mësohet se vetëm 2 metra larg vijës së kufirit serbët kanë vendosur mina kundër këmbësorie. Rajoni mes piramidës C10 dhe C11 është shndruar në zonën më të nxehtë ku nuk mungojnë minimet dhe shkelje territoriale.